Kjo do t'i ndodhë trupit tënd nëse përdor pikat Prostat Potenz nga Bio Omel. Nëse ke spermë të dobët, lëvizje të ngadaltë, infeksione të padukshme ose dhimbje në prostat, nuk je vetëm. Sot, shumë burra kanë probleme të fertilitetit, por ka një zgjidhje natyrale. Pikat Prostat Potenz, 100% natyrale, ndihmojnë në përmirësimin e cilësisë së spermës, balancimin hormonal, shëndetin e prostatës, rritjen e fertilitetit mashkullor. Pas javës së parë, do ta ndjesh energjinë të rikthehet, lodhja bie dhe sistemi riprodhues nis të stabilizohet. Pas një muaji, sperma fillon të forcohet, lëvizshmëria rritet, inflamacionet zbuten dhe prostata qetësohet. Pas 3 muajve, cilësia e spermës optimizohet, trupi rikthehet në balans dhe fertiliteti rritet fuqishëm, pa kimikate, pa efekte anësore, vetëm forcë bimore për shëndetin dhe fuqinë tënde mashkullore. Ruaje, pëlqeje dhe shpërndaje, sepse shumë burra kanë nevojë për këtë zgjidhje të sigurt natyrale.